Përshëndetje të gjithve. Mirë se vini në kanalin tim. Unë jam Angela e të sot do sfidoj Borin. Para se të fillojmë challenge-in, edhe ta masakroj Clyde-in, ta shkatroj shpirtërisht, psikologjikisht, edhe nga të gjitha anat, duhet ju them, po nuk keni bërë subscribe, të na bëni subscribe tu po, se kjo gjë njerëz na ndihmon, të na bëni edhe një like, të na shkruani edhe një koment, edhe të na bëni edhe një follow në Instagram, se po nuk na keni edhe aty follow, humbni. Unë po ju them humbni. Humbni vlla, humbni. Ju si të doni, po unë duhet t'ja them, e kam detyrë t'ja them. E ju pastaj a, vendos një vetë, nga të ta. Fillojmë, fillojmë. Sot të bëjmë një challenge, kisha shumë kohë që desha ta bëj edhe kam përgatitur, po nuk e di, bëjmë gjithmonë video të tjera, pse? Nuk e di. Atëherë, kjo challenge është kështu. Do marrim një letër, edhe do shkruajmë këtu lart emrin e një youtuberi ose një të famshmi shqiptar, okej? Okay. Që e dim të dy që e njofëm të dy atë personin, e kemi dëgjuar jo që e njofëm personalisht. Edhe për shumë do shkruaj unë këtu Angela, e do ja ve Clyde-it kështu në ballë. Tuk. E Clyde-it duhet të gjej kush është. Po, para se t'ja ngjisë në ballë tuk e ta gjej, do haj një luk me Tobasco, që ta di që provova pak, edhe ishte shumë e keq, ishte shumë e keqe, shumë e keqe. Në momentin që po digjet, po mendoj të gjej kush është, edhe sa më shpejt e gjen, aq më shpejt do pi ujë. My precious. Po tani si do bëjmë nëse unë do shkoj kamerën apo? Po do e kthejm kamerën, se tani neve kemi të kthyer kamerën, do e kthejm kamerën që mos shikosh ti i mençur. E ke menduar ndonjë? Po. Të pëlqen kjo si lojë? Po, po, shumë. Shumë se dhe ta bëj sa më vështirë. Më kryesh e këtu anësh. E për pëse kryesh ato plakat e likta që janë që blë? Po plakë unë jam, ta një kalova 30 që jemi plakë. Do në fillosht e po? Ti. Nuk kam menduar asë një, këshu që ja kam fut pak të kotë. Nuk kam menduar asë edhe një. Na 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 lukën të ende me të basko. Më bëjshë këtë të lutëm shumë. Aha, je pitani që akoma s'ka dal një copë, jo me, do e mbu... Jo, për ishte kjo plastikë. Kua? Që ke provu ti? Ti kotja fute. Ash kjo plastikë, nuk dal, që? Nuk dal, kot. Kot nuk e rrit. E për do të të trejnë, pak. Kam provu una, po. Po së të trejnë, bëm kush do të trejnë ty? Baju pak më lartë orën, të shumë njërësit. Bëshë, bëshë. Në më në të bëju nga të shketi, më sumërësit. Sa më shpeta gjesh? Aq më shpejt do pish gotën të ndet ujt. Okej, duhet bësh pyetje që të gjesh kush je, do me thënë jam grua, jam burë, jam... Sa ko duhet? Sa ko duhet, tani nuk e di sa ko duhet. 1 minut, 2 minut. Po jo, 2 minut, jo që exagerove, gjys minuti, 1 minut, po hajde tani. Po iiii, vëllësit? Esh laptop ja për këtu, edhe e dim që ti nëjë poshtërësi dhe e bësh. Së po bëgja, do filloj? Po, fillo, po. Me piti që të pish uj. A bur? Jo. A gru? Po. Tanktare? Jo. Youtubere? Po. E njofim? Po. Ban make-up? Edhe. Shumë? Jo shumë. Jo shumë? Ban ma shumë vlog? Po. Po të dalën lot. A në Shqipëri? Jeton në Shqipëri? Jo. Jeton në Itali? Po. Dini Zakaraj? Jo. E njofim, the. Po pra e njofim. S'po mendoj. Po të jam bëshur sën me lotë. Ka që kejtës? Kemi ba vlog me këthe? Po, shumërë. Po athe e youtubere? Po pra youtubere? Ashtu së pozoj. Kemi ba shumë vlog? Po, shumë vlog. Denisa? Jo pra. Po dhe me Denisa kemi ba shumë vlog ne. Shumë vlog njerë kemi ba. Njerë, e. Denisa të përshëndesim. Dërzoesh? Dërzoan, Angela. Po të gjitha pra gjithë, zdo në ujë. Po thash... Gjitha! Gjue. Ja ku e ke ujë. Barabar mund të pje o vetëm kur fitoj. Ja mundesh të pje shmirë, mundesh, hajtë se... Nuk e ke idejës ju bërë, e? U s'ku që po të ditë një lotë mërë një keqë për ty. Pritë, si, me që dore haun? Me këta? Ha? Me këta dore haun? Tani do në hakmarje.
Kjo mbanerë të qelbur, më shkruani poshtë e komentet, hando një nga ju të basko edhe si, ku, te pizza nuk vjetë kjo. Mhm, i shikoni. He, nuk shof, pa mera, nuk po shof. Nuk jam hila qajke si ty. Hila cake, thët. Qërësh, i famshëm apo YouTuber? I famshëm janë të dy. Këngëtar, aktor? Këngëtar. Është burr do me thënë. Noizi. Ja. Ermal Fejzullau. Ja. Mandi. Ja. Qa tip muzike këndor? Rap. E njofun? Po. Kemi këngët e ti testikaki po mbytëm. Po. Ghetto Gezi. Ja. Baba Star. Ja. Stresi. Ja. Kapital T. Ja. E njofun do me thënë kemi këngët e atit në stikaki. E shqiptar, thamë. Po. Po vuaj, nuk flesot? Asa më pëlqen kjo loja. Është martuar? Nuk e di këtë gjë, po me shumë mundësi single. Ka bërë bashkëpunime me të tjerë? Po. Më thuaj një bashkëpunim që ka bërë, me një që ka bashkëpunuar. Me Noizin ka bashkëpunuar. Me Noizin ka bashkëpunuar. Varosi. Po. Që më sjetë e dje që të thosha Noizi? Po, është e të merë, është me keqë se saj mendoja. Është shumë e keqë. Po ti e provove me... Po desha thjeshtë të trem. Po, në tem, me mërë. Në tem vetëm aty që i për të dhimbën edhe buzët. Do mundoj mos e bej me buzë. Më përvulluan buzët. Pse unë i bajk të loj të mëra liqe me ty, pse? Mu më ndjek shumë, re. Së mundem të flase. Kjo ishte një nga idet më të kreqe që kam patur në jetën ti me si për video. Bravo, e kuptove. Shifande. Po mi, që po bajk? Shifande, shifande i lacak. Jem këngëtar. Po. Rap. Jo. Shqiptar? Po. Rinë Shqipëri? Po. Baj kangë rap o kangë romantike kësë gjanë? As rap as romantike, do njerë edhe mix. Talava baj? Po. Shumë talava? Nuk e di. Punoj edhe në televizor o thjesht baj kangë? Baj kangë. Vetëm kangë, vetëm si kangëtar o po jam edhe prezentu si diqka tjetë. Jo, veç kangë di unë. Mandi? No. Endri Estefi? Jo. Bujarë Shamili? Jo, nuk është ka që i vjetër. E kemi në të qëllëci, në vijojmë? E, më duket kemi një. Nuk e di dorëzorë. Së po më piqin keka. Ti japë një ashtu. Bënë shumë këngë shkonë shumë dasma. Sina Nogja? Jo. E ti shë ka që sigur, Sina Nogja! Nuk e di. Ermal Fejzullahu. Të pare nuk e gjete, asë të ditë nuk e gjete, zero. Barosin nuk e gjeta, jemi një me zero. Po fitoj una, klare. Lare, këtu, dona! Fitona! Ne, mërë atë të basko, së të trogoj që e këmune. Po, duket. Do mundojmë të evitoj buzët, edhe kësho... Shkenktare! Ka pas qenë edhe kangëtare. Êshtë burë do me thënë? Po. Se tani nuk është kangëtare me? Ka bërë shumë gjerë. Në televizor është? Në këte moment jo. E shqiptarë? Po. Vjetonë Shqipëri? Po. Fletë Shqipa pa është nga Kosova? Fletë Shqipë. Po kryesoria qërë është? Aktor apo këngëtar? Jo, kryesoria është aktor. Alex. Kush? Alex e Itaj. Ja. Po ka pëllëtua bre tani? Këngëtar që është aktor. E një funa që është aktor, kam parë aktrimet e ati. Po. Edhe këngët. Po. Dërzohesh? Jo nuk dërzohem, në nëjë gjë më tepër. Që të them una? Kush është gruaj atit? Ghetto Gezi? Ja. Edhe unë e njofë. Po ja fut kohë, që mështë që fa një zhjë prezentoni dhe këndonë? Njef, të garantojmë që e njef shumë. Me qërë i fillon emri, ha? Jo, nuk e them të. Dërzojsh? Jo, ty të pëlqenj! Po kalon 2 orë. Ka dërzojmë, ha? Ermal Mamaqi. Ku këndon Ermal Mamaqi? Por e ka ba këngë të vete. Ka këngë ka bërë Ermal Mamaqi o gënjështarë? Ka, ku ka Ermal Mamaqi këngëre? E atë që bandë, ej, ma more mendin, Jo, thesh ishin buzët, nuk desha prejt buzët. E bëra me dhemë, prandaj. E bëra me dhemë, prandaj, që zesha të prejt një buzët që ndishte. I e drejt aty. Pristin, këtu. Filo. Këngëtar, youtuber. Këngëtar. Nga Shqipëria. Po. Femër. Po. Të përgjën ty. Po. E ndigjon shumë. Jo. Nga Shqipëria, nga Kosova. Nga Shqipëria. Ka ba bashkëpunime me Noizin, me Kapitan ti? Jo, sigur t'jo. Artio Latoska. Besoj se po. Te s'ke për me i gjithë, pare. Burë apo femër? Burë. Këngëtar? Jo. Aktor? Si tip aktore humoristik. Aktor humorist, Gjuma Lushi. Ku e gjithë? Se të që nuk kam për me i gjithë, brandaj!
Sa e keqe je, sa e poshtër. Ma po më ndjek shpirti ti thua jam e keqe. Një me një jemi. Unë jam keqe aku! Hajde, mos u fokuso ti se çfarë shkruaj unë dhe çfarë bëj unë dhe çfarë bëj unë. Mbaj me dhamë. Aha, mirë pa. Qelbësir. Sa i keqje. Këngëtar, youtuber. Këngëtar. Burë, do me thënë. Jo. Rap, hip-hop. Po. Ashe kohës. Po, po e kohës. Të pëlqenë shumë. Më pëlqenë thjesht. E ndigjën shpesh. Të njëherë. Dhurata Dora. Jo. Kida. Jo. Shqiptare ashtë. O nga Kosova. Shqiptare nga Kosova. Më duket është nga Kosova. Rajna? Jo. Rajna është kushërira. Jo, Rajna, që ka ajo. Rina e ka, po jo. Ne, shpirë, ka shumë këtu jam sukses. Ka shumë sukses. Ka shumë sukses, po. Baby G? Jo. Kote fundit e kemi ndëgjuar? Jo. Ka bane i hit që ka shpërthyrë në bot? Po, po, po. Kush është ajo, Jera? Jo, nuk është. Ashtë në Amerikë? O, Amerikë në Londër, nuk e di. Ka këndon në anglisht? Po. I harroj tani emrat. He, po s'ka dëm koha, po. S'ta jap pikën këtu, jo. Për sotin s'ta jap se ti s'ma ke dhënë ndonjë më kohë. Pse më? S'ta gjej. Beberexha. Beberexha. Ama the Baby G tani. Baby G nuk është Beberexha. Jo. Ah, jo, jo. E Dua Lipa. Jo. Dorzora. Dorzora. Ritaora. Me një pezite u shajde te mama, te mama. Të pipa kuj. Qërë jam? Jam youtuber, jam këngëtar, jam aktor. Youtuber. Jam qun? Po. Jam nga Shqipëria po nga Kosova? Nga Shqipëria. E njofim ne? Po, e njofim, jo personalisht. Kemi bashkëpunuar? Jo. Dario, Dario Toka. Jo. Henry Shori Show. Se sa njofim e do më tonë, këta në. Sa u bërëm tani? 3-2. Ku i gjejtë të ditin? A mërë ofi kjo loja, e fundit. E fundit, për ty, hajde. E lem kështu, kush gjen këte dhe me thanë, unë për i gjeta dhe për i gjetë ti. Jo, jo, që 50 euro që për gjeta mama, e dhe ti do në të heqësh ka mama 50 euro që për jo. E dhe të paske dhe 50 euro. Jo, jo, jo. Të të largosh mëse. Ja, ishte shumë shumë mirë. O, që jam youtuber, kantar. Po. U fiksove me kantar. E, qëtë? Burë. Shumë i famshëm? Po. Numër 1? Nuk besoj. Numër 2? Një nga ma të ndigjuara në Shqipëri? Po, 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 po. E kemi nërë makin? Po. Shqipë kjo kësa i mjera është? Kemi shumë kanke ti? Duhet të kemi ca, po. Nga Shqipëria, nga Kosova? Nga Kosova. Ghetto? Jo. Majku? Vodreq, kaj gjeshte! Me në tërë fitova më shdo gjë. Qa, jo, unë nuk të nëshë do i gjem d'akort me këta. 50 euro shim të mamave, 50 euro shim të mamave, të mamave. Një puj, një ahat. Të mamka e vet. Mos kima rak do investoj miro zemër. Kuj? Në asos. Po. E është kamera hapur do t'i qoj gjitha në polici. Që? Të kam dhe një pufje. Ma ba! Kje këtu? Ka gja, me afton të vuash, pak të më popagova. Ti është knaqër. Një kile qërshi dohaj pas taj, në basë kësaj video. E fundit, është anë qële e fundit. Youtuber? Ja. Këngëtar? Ja. Prezentuse? Ja. Aktor, humoristik. Është qundo me thënë, burë? Burë. Gaspaja? Ja. Aji që ben melaminin? Aji që ben policin? Kush? I gjati, Florian... Florian... Dreqje, dreqje, dreqje! Kjo ishte video, tham të bëjmë diçka pak më ndryshe një loje dhe neve, se e këshu fitova edhe unë 50 euro. Si ndihesh? Mirë, shumë mirë. Shumë mirë. Je knaqur? O, lene ma mos e pyet. Kështu që kjo ishte video, shpresojmë t'i ketë pëlqyer, edhe ne do shifemi, si gjithmonë, të video radhës!